se keni ardhur në edicionin e 18 të Panairit të Ëmbëlsirave, prodhimeve bujqësore blegtorale e bletërritësve 2025. Shumë faleminderit për mikpritjen tuaj. Entuziazmi juaj tregon se u paska munguar dhe unë nuk kam munguar shumë, shumë juve, miq të mi. Qa ke, mor zot, qa ke? Ndalo një sekond, ndalo, ndalo. Ç'ne ti këtu? Panairin e moderoj unë. Mario, kisha dy rrugë. Ose do gatuaja një ëmbëlsirë ose do moderoja panairin. Sigurisht kjo është më e lehta. Dora, tani e kuptova unë. Thash unë ç'ne ti këtu? Mirë, urdhro një skaletë që mos ngatrohesh. Ke numrat me radhë atje, shpresoj të na vejë mbar duke prezantuar të dy. Paçim fat. Mirë, ashtu siç po ju thoja, ky është edicioni i 18 organizuar mes bashkëpunimit të njësive administrative, sigurisht në kujdesin e kryetarit të Bashkisë Malis zotit Gëzim Topçiu, që ky panair të ketë jo vetëm gatime tradicionale të ëmbëlsirave, por edhe prodhimet bujqësore dhe